Me zhdashun, u rikthyem në studio e tani u shkua për rubrikën Shneta, ku kësaj radhe nga Spitali Amerikan kemi doktoresh Nazmie Martina, interniste dhe reumatologe në Spitalin Amerikan. Kësaj radhe do flasim për kujdesin e pacientëve me reumatizëm gjastinës severës, dhjetë që ka shumë prej tyre, andaj do flasim për mënyrën se si ata duhet të kujdesen dhe pse jo t'i marrin këshillat e nevojshme përmes intervistës. Doktoresh, Mirëmëngjes. Mirë se keni ardhur, si jeni fillimisht? Mirë se ju gjeta, kënaqësi gjithmonë të jem në emisionin tuaj. Fazia është e jona, atëherë po ndalemi tek ajo se si ndikojnë temperaturat e larta tek ata persona të cilët kanë sëmundje reumatike. Po. Atëherë themi se tek pacientët që kanë sëmundje reumatizmale, është shumë me rëndësi se e bazë e këtyre sëmundjeve është një proces e që quhet inflamacion. Do me thënë, si në temperaturat larta, po ashtu në temperaturat ulta, po dikush mund të thotë që jo, temperatura e lartës ndikon në përkundrazi, edhe temperaturat e larta e rrisin atë ndjeshëmërin e në këti procesit të inflamacionit, do me thënë të dhimjes së pacientit. Bie fjale, qëka është inflamacioni? Inflamacioni është një proces ku tek sëmundjet ashtu reumatizmale është në bazë të këtyre sëmundjeve dhe ku vjen gjerte skuqja, dhimbja dhe kufizimi i asil lëvizshëmëris së njës apo të kyqit, ose të dorës, ose të këmbës të gjurit. Pra, të pacientët me sëmundje reumatizmale, këtu kemi një ndjeshëmëri më të madhe gjatë temperaturave të lartë, dhe me thëmë, vje gjekte këto simptome që i përmendëm. Po, përsa mund të këta sëmundje të reumatizmale, si inflamatore, si është përshemë artritë reumatoid, sëmundje të inditidhor, lupusi, steroza ashtu sistemike, artritet urike e shumë sëmundje të tjera inflamatore, këto kanë në bazë gjatë temperaturave të larta, do me thënë, vjen gjerte prekja e njëve, do me thënë, etja edhe skuqja dhe kufizimi i asil lëviz shumëris. Po, ndërshëta, Sina e Velës është Sina ku shpesher vëmendjene përqëndrojmë të klekura dhe mbrojtja ndaj lëkurës, mirë po shpesher i harojmë edhe eshtra dhe njëve tona. Cili është kujdesit që duhet të kemi për eshtra dhe njëve tona gjatë Sinës e Velës? Kujdesit gjatë Sinës e Velës duhet jetë shumë i madhë, për arsye se në temperaturat të larta, për shembull pacientët që kanë sëmundje inflamatore, themi këta sëmundjet këto reumatizmale, tek ata pacienta, për shembull, tash po marrim një grup mosh edhe të lëkurës, po edhe të eshtrave. Të lëkurës po e përmendim pak më vonë. Fillojmë për të eshtrave. Grup moshat e moshës të meshkujt, e moshës 40 deri në 60 vjeç, sidomos gjastinës së verës, këta duhet të largojnë nga dieta e tyre mishin e kuq. Mishin e kuq, pastaj ti largojnë edhe këto pijet alkoolike, sidomos birën. Për arsye se gjatë marrjes së tyre, gjastinës së verës, e vije deti përshëndrimi i një substance në gjak, si që është acidi urik. Pastaj, edhe kjo substancë mund të shtresohet në kyqet tona, në njyje tona, sidomos në basën e gishtit të madhë. Po, gjatë sëmundjeve kronike me kalimin e kohës, mund të vije gjatë depozitimi i këti acidi, apo këti kësaj substance, edhe në njyjet e gishtave, apo edhe në pjesë të tjera të trupit. Do me thënë, në këtë ko, këta pacienta, si të mos mashkit më shumë meshkut, asi abuzojnë me bira, me pija alkoholike, mishin e kuq, pastaj me produktet e detit, sardelit, salmon, peshk, midhje, kështu me radhë, atëherë duhet t'i reduktojnë. Po, për posë kësaj, grupë moshat e pri moshës 50, asti o 55 vjeqar, 60 vjeqar, që kanë sëmundje reumatizmale. Ata, për shumëll, gjatë stinën së verës, në që ose vetë kyqi është inflamuar, apo njëja është inflamuar, ata duhet t'i largojnë temperaturave pri orës, pas orës 9 të mëngjesit, dheri në orën 3 pas dite. Për arsye se vjen dhe inflamimi më i madhë, edhe të marim për shambull të rinë në ambjente
të shtëpis, do me thënë, në apsira të mbyllura, jo të ekspozojnë rrezëve ultravioletit të diellit. Sidomos, këtu dua të përmendi të pacienta që janë me lupus. Te pacientat që janë me lupus, ata vetëm në lëkur rashin malar, do me thënë, ajo pjesa që kemi biseduar edhe më herët gjatë emisioneve të tjera, që janë, që kur t'i ekspozohin djelit, ata vjen të ata aktivizimi i sëmundjes edhe shumë më shumë, edhe kështu lëkura bëhe si e djegur. Do me thënë, te edhe të kata pacienta, pas orës nën, deri në orën 15, domethënë 3 pas dite, duhet t'i largohen ekspozimit në diell, të rinë mrenda, bile thuhet, edhe të vendosin rolete apo mbyllse të xhamave. Po, nëse dalin, duhet të marrin veshje të pambukta, të bardha, sa më shumë të mbulohet trupi, si përfaqja e trupit, të bardha për arsye që mos të absorbojnë rrezet e diellit me kapel dhe syze, dhe të jenë gjithmonë të hidratuar, do me thënë, që mos të dehidrohen. Po. Pastaj, grup moshat që kanë, po e them, sëmundje reumatizmale, këtu janë sëmundje inflamatore, mas moshës 50, 55, 60 vjeqar, po edhe ata duhen për shumull sa më shumë të bëjnë levizja aerobike, edhe në qëse nuk dalin në jashtë, në natyrë, po, që t'i largohen kufizimeve të artikulacioneve, sa më te për lëvizje, që mos të kenë ngurësime, edhe t'i bëjnë si një lojë, si gjimnastike, apo që t'i jetë sa më shumë kyqi i asi lëvizshëm, pa dhimbje, t'i përmbajnë edhe këshillave të reumatologut, terapinë anti-inflamatore që posedojnë, dhe t'i jetë sa më shumë trupi hidratuar. Gjithmonë, doktorish, po flasim për ata pacientët cilët e din që kanë probleme reumatike, po? Edhe që vazhdimisht marrin këshilla nga mjekët. Po, okej, do ndalime edhe tek masat parandaluse cilat duhen marrë? Po, si që thash edhe ma herët, mas parandaluse është, do me thënë, largimi prej temperaturave të larta, do me thënë se jo vetëm temperaturat e ulta bëjnë dëmë tek një anyje e inflamuar, po për kundrazi temperatura e lartë është shumë e rrezikshme për këta pacient. Sidomos pacientat që kanë një sediment të lartë, një CRP, është një ajë skuqur e ejtur, duhet t'i largohen më njëherë ekspozimeve nga rrezet e diellit. Të qëndrojnë mbyllur, thash në atë periudhë prej orës para ditës deri në orët e pas ditës, pastaj të bëjnë lëvizshmëri në dhomë, që mos të vje detja reduktimi apo të kufizimi i levizje së eshtrave, pas taj të marin, të veshin, thash, roba të bardha, që mos të jenë të pothytura për trup, që të komplimentohet njët e trupit, edhe të bëjnë një jetë sa më cilësore. Që të mos me këshillat e reumatologut. Po, falinderit shumë doktoresh për gjitha këto informata, apo mëse gjitha ta persona cilët kam probleme tila i do i marrin këto këshilla, cilat janë të domosdoshme në të mjetë të shëndetit të tyre. Gjithmonë, knaqësi t'ju kemi në studio. Faleminderit, knaqësia është e imja.